Për shkak të përplasjeve të forta politike dhe institucionale, për ngërçin me gjykatën kushtetuese, ambasada amerikane në Tiranë sugjeron që çështja të dërgohet në Komisionin e Venecias. Reforma në drejtësi është një nga prioritetet më të larta të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Shqipëria ndodhet në prag të ringritjes së gjykatës së saj kushtetuese, por ky përparim i nevojshëm ka ngecur për shkak të interpretimeve të ndryshme ligjore të procesit të emërimit, në mungesë të një institucioni të përshtatshëm ligjor, i cili mund të vendoste mbi interpretime të ekundërta, mbështesim çuarjen e çështjes në Komisionin e Venecias si një palë e tretë kompetente dhe e pashme për opinionin e tij ligjor. Shtetet e Bashkuara të Amerikës nxisin palët të respektojnë opinionin që do të vijë nga ky institucion.